28 maj 1987, skandali në Moskë. Adoleshenti gjerman uli avionin mbi Kremlin. Nga Leonard Veizi. Gjyqi ndaj Matias Rost filloi më 2 shtator 1987. U dënua me 4 vjet burg. Kaloi 14 muaj në burgun e Lefortovës. Skandali ishte I madh, sidomos kur mendohej se ngjarja në fjalë kishte thyer në mënyrë të paimagjinueshme mitin që ishte ngritur për vite me radhë. Një avion I vogël, prodhim amerikan, tip Cessena, me një motor, si kishte fluturuar për milje të tëra në territorin e shtetit më të madh komunist të kohës, I cili me një propagandë të vazhdueshme dhe shurtuese, pretendonte se kishte një hapësirë ajrore krejtësisht të mbrojtur, uli pa shqetësuar në sheshin e kuq. Kundër ajrorëve të gatishmërisë nuk kishin shtën as edhe një preth të vetme ndaj avionit të paidentifikuar, I cili drejtohej gati në ekstaz nga një adoleshent gjerman, të cilit ishte mbushur mendja të jepte një mesazh paqe kundër luftës së ftohtë. Çudia bëhej më e madhe kur mendohej se 5 vjet më herët, një aeroplan civil nga Korea e Jugut u qëllua dhe u rrëzua pasi kishte shkelur hapësirën ajrore sovjetike, duke shkaktuar vdekjen e 269 vetëve. Pra realisht, nuk ishte një territor ku mund të bëhej shaka. Për më tepër, me një avion që ju ofrua zonës më të mbrojtur të Moskës, Kremlinit. Matias Rust ishte një aviator I cili u bë mjaft I njohur për fluturimin e tij krejt I vetëm për më shumë se 750 kilometra përmes çdo sistemi mbrojtës të Bashkimit Sovjetik, e që përfundoi në 28 maj 1987 me një ulje spektakolare në dyert e Kremlinit. Ai ishte një pilot amator, me rreth 50 orë përvojë fluturimi në karrierën e tij të shkurtër. Fluturimi I Rustit përmes një sistemi të supozuar të padepërtueshëm të mbrojtjes ajrore pati një efekt të madh në ushtrinë sovjetike. Generali lejtnanti William Eldridge Odom, ish drejtori I Agjencisë së Sigurisë Kombëtare të SBA-s, u shpreh se fluturimi I Rust dëmtoi në mënyrë të pariparueshme reputacionin e ushtrisë sovjetike. Kjo ngjarje çoi në shkarkimin e shumë oficerëve të lartë, përfshirë ministrin e mbrojtjes, marshalli I Bashkimit Sovjetik, Sergei Sokolov, dhe komandantin e përgjithshëm të mbrojtjes ajrore sovjetike, ish piloti luftës së dytë botërore, marshalli Alexander Koltunov. Rreth 150 oficerë të tjerë lëvizën nga postet drejtuese. Ky ishte qarkullimi më I madh në ushtrinë sovjetike që prej pastrimeve të kryera nga Stalini 50 vjet më parë. Por një gjë e tillë duket se I erdhi përmbar vetëm Gorbaçovit, I cili me këtë rast spastroi gardën e vjetër që e pengonte të kryente reformat e tij radikale në një shtet të madh të ndryshkur, timoni të cilit lëvizte me vështirësi. Itinerari I fluturimit. Më 13 maj 1987, Matias Rust u tha prindërve se po shkonte në një turne në Evropën Veriore me aeroplanin e tij Cessna 172 Skyhawk dhe regjistrim DECJP, të marrë me qira në mënyrë që të realizonte orët e nevojshme të udhëtimit për të siguruar licencën si pilot profesionist. Avionit me 4 vende ulje ju adoptua një serbator karburanti shtesë, gjë që e bënte atë me një autonomi që rritej nga 324 km në 1389 km. Ndalimi I parë u krye në një ishull në Skoci. Pastaj në ishujt Faroe, ai kaloi një natë në secilin destinacion. Më pas shkoi në Reykjavik të Islandës e vjoi në Bergen në Norveqi. Më 25 maj, mbërriti në kryeqytetin e Finlandës, Helsinki. Mëngjesin e 28 majit, Matias Rust u tha kontrolluesve të trafikut ajror në Helsinki se po nisej për në Stokholm të Suedisë. Edhe në këtë pikë, nuk ishte tërësisht I sigurt se do t'i shkonte në fund të planit. E mora vendimin final gjysmë ore pas nisjes. Thjesht ndryshova drejtimin në 170 gradë dhe u nisa për në Moskë, e shprehu Rust në deklaratat e tij mediatike. Në Helsinki, operatorët e kontrollit ajror filluan të shqetësohen. Rust kishte marrë drejtimin e gabuar dhe pas pak u zhduk nga radarat e tyre para se të arrinin të lidheshin me radio. Rust kaloi në hapësirën ajrore sovjetike mbi Estoni. Brenda pak minutash, kapet nga një radar sovjetik dhe më pak se një orë më vonë, një avion ushtarak MiG I afrohet. Ai kaloi në anën time të majtë aq pranë sa arrita të shohë dy pilotë të ulur në pozicionet e komandimit dhe natyrisht pashë edhe yllin e kuq në krahun e aeroplanit. E shprehur më pas Rust. Avioni MiG nuk sulmoi, përkundrazi, I kaloi përpri dhe u zhduk mbi re. Kombinimi I fatit të pabesueshëm dhe gabimit njerëzor I dha mundësi avionit Rust të pranohej gabimisht si një avion jo armik. Për më tepër, kur njëri prej pilotëve interceptues raportoi se avioni I vogël dukej si një Jak 12, që ishte një avion sportiv rus. Mesazhi I paqes. Ai dëshironte ta ulte avionin në sheshin e kuq, në mënyrë që të bënte një deklaratë të madhe. Por vendi uljes ishte përplot me njerëz. Në terren, qytetarë sovjetik ndaluan dhe pan lart të habitur, ndërsa avioni I vogël I bardh bënte xhiro vetëm 10 metra mbi tokë. Më në fund,
Rust dalloi një urë me katër kursi pranë katedrales së Shën Basilit dhe bëri një xhiro të fundit para se të ulej aty. Më vonë, kur u mor në pyetje nga policia e Moskës, ai mësoi se ura ishte zakonisht e mbuluar në kablo të mdhenj, të cilët do ta kishin bërë uljen të pamundur. Fati desh që kablot të ishin hequr pikërisht atë mëngjes për mirëmbajtje. Policia supozoi se kisha bashkëpunëtor në Moskë dhe se gjithçka ishte koordinuar në mënyrë që unë të isha në gjendje të ulesha, tha Rust. Rreth orës 19:00, ndërsa dielli po perëndonte, Rust e uli avionin e tij në shesh dhe doli nga ai për të përshëndetur turmat që u mblodhën përreth tij. Ata deshën të dinin se nga ishte ky djalosh i huaj dhe si kishte ardhur deri aty. Jam këtu me një mision paqe nga Gjermania, u tha Rust atyre. Epilogu i aventurës. Pas gati një ore në shesh, mbërritën agentët e KGB-s. Ata zbritën nga makina, i folën Matias dhe anglisht, i kërkuan dokumentet dhe kontrolluan avionin. Me i vjetri për tyre, pasi i kontrolloi pasaportën e pyeti për vizën e hyrjes në Bashkimin Sovjetik. Pas disa minutash, mbërriti një kamion. Zona u rrethua, njerëzit u larguan, ndërsa 19 vjeçari u arrestua. Rust i nënshtrua për orë të tëra marrjes në pyetje. Ai i shpjegoi se ardhja në Moskë ishte një gest simbolik për paqe, por oficerët e KGB-s habiteshin se si ai nuk kishte asnjë armë vete. Gjyqi i Rust filloi në Moskë më 2 shtator 1987. Rust u akuzua për huliganizëm. Ulja e tij sipas gjykatës kërcënoi jetën e njerëzve që ishin në shesh, shkelje të legjislacionit të aviacionit dhe kalim të palishëm të kufirit sovjetik. Rust tha në gjykatë se fluturimi i tij ishte një thirrje në botë. Më 4 shtator, Rust u dënua me 40 burg. Ai kaloi 14 muaj në burgun e Lefortovos. Matias Rust u kthye në Gjermani më 3 gusht 1988. Pasi Andrei Gromiko, në atë kohë kryetari i Presidiumit Sovjetik Suprem të Bashkimit Sovjetik, nënshkroi një dekret amnistie. Ai kreu një total prej 432 ditësh në paraburgim dhe në burg. Rust u rikthye në shtëpinë e tij në Gjermaninë Perëndimore. Ai u prit si hero nga turmat, ndërsa mediat dhe autoritetet patën një qëndrim më të ftohtë deri dhe armiqësor. Gazetat e paraqisnin si një të çmendur dhe të papërqeshëm që kishte vënë në rrezik paqen.